Prokuroria e Tiranës zgjeron hetimet mbi personelin shëndetësor në spitalin Shefqet Ndroqi. Pas zbulimit të skandalit ku sanitarja Tire Aldervishi i mori 8 milion lek vajzës së një pacienteje e cila ndroi jetë nga COVID-19. Sipas prokurorisë ka dyshime se Tire Aldervishi ka bashkëpunuar me mjek dhe infermier. Këto dyshime ngrihen për faktin se ajo her pas here i ka dhënë vajzës së pacientes receta me ilaçe që ajo duhet të blinte për të jamën. Për të konfirmuar nëse këto ilaçe janë përdorur për mjekimin e pacientes, prokuroria ka sekuestruar kartelen mjekësore të pacientes, librat e shërbimit që do të konfirmojnë turnet e mjekëve dhe infermierëve në 24 orë. Gjithashtu janë sekuestruar telefonat celular të dyshuares dhe vajzës që e ka denoncuar, si dhe pamjet filmike të COVID-2. Prokuroria ka dyshime se gjendet përpara një skeme zhvatjeje ndaj pacienteve të prekur nga COVID-19.